Ne do të shkojmë për pak çaste në Shkodër, është Mario Gjini në lidhje të drejtë për drejtë për të përcjell informacionet e fundit. Mario? Po, përshëndetje edhe një herë tjetër. U ndollëm në mjediset e Pallatit të Sportit Qazim Dervishi këtu në KZZ numër 2 të qytetit. Duhet thënë që në fakt Shkodra ka 4 KZZ si bashki, edhe KZZ-ja numër 2 po numëron njësitë administrative, por rezultatet në nivel bashki janë numëruar deri më tani 115 qendra votimi nga 247 që janë në total për bashkinë e Shkodrës dhe kandidati kryesues për kryetar bashki i Partisë Socialiste, Benet Beci, ka grumbulluar deri më tani 15255 vota kundrejt kandidatit tjetër të koalicionit Bashk Fitojmë, Bardh Spahisë, i cili është edhe kryetari i bashkisë aktual, 10233 vota. E përkthyer në përqindje, 59.85% ka kandidati Benet Beci dhe 40.15% ka kandidati Bardh Spahisë. Po, Mario, këto janë pra të dhënat e fundit. Unë falenderoj për këtë raportim. Do të kemi lidhje të tjera.